Bëhet e ditur se këto ditë është goditur nga policia e kjarë kutëfjerit një grup kriminal që kishte përshtatur një lokal për shqytje dhe përdorim të lëndëve narkotike. Si rjedhoj e jetimeve proaktive të specializuara disa mujore, janë kapur në flagrans dy nga pjestarët e grupit dhe janë shpalur në kërkim dy të tjerë. Policite dy kyteteve të mbështetura edhe nga shërbimet intelegjente e informative, duke ndjekur veprimtarin kriminalit të personave që trektojnë droga të forta o organizuon pun dhe finalizuan me sukses operacionin. Nga provat e siguruara rezultoi se këta shtetas ushtronin në formën e grupit veprimtarin kriminale të shitjes së drogave të forta dhe kanabisit në një ambient. Gjat kontrollit të ushtruar në lokal u gjetën edhe sasira lëndësh të dyshuara narkotike, kokainë, heroinë dhe dhjetra doza kanabis. Dëshmit u sekuestruan bashkë me celularët, automjetin dhe një shumë parash të dyshuara si e përfituar nga shitja e lëndëve narkotike. Gjithashtu lokali ku kryoi kjo veprimtari kriminale u bllokua nga shërbimet e policisë së qarkut. Për këtë rast u referuan materialet në prokurori dhe nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin që u kap në lokal. Policia thotë se vazhdon puna për kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim, si dhe për dokumentimin e plot ligjor të kësaj veprimtarie kriminale. Materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë lushnje për veprimet të mëtejshme.